Ka sënë Trebeshina është ndër disidentët e rallë të letërsisë shqipe, krijimtarie të cilit vazhdon të komunikojë dhe provokojë edhe sot lexuesin. Ka sënë Trebeshina lindi në Berat më 5 gusht 1926. Ai filloi studimet në shkollën normale të Elbasanit, por i ndërpreu në vitin 1942, kur u aktivizua në luftën antifashiste nacional çlirimtare në të cilën mbeti i plagosur. Trebeshina ndërpreu edhe studimet e larta në Institutin e Teatrit Ostrovski të Leningradit dhe fillimisht u integrua në institucionet e sigurisë e më pas u kushtua tërësisht krijimtarisë letrare. Trebeshina u njoh si shkrimtar në 10-vjeçarin e fundit të shekullit 20. Ky fakt lidhet fillimisht me rebelimin e tij të hapur politike, më pas me disidencën letrare. Prozator, dramaturg dhe poet, Kasën Trebeshina e kundërshtoi që në nismë metodën e realizmit socialist, ndonse ka shkruar edhe në fillesat e veta vepra dedikuar Stalinit apo sistemit komunist, që në vitet 50 ai filloi të shkruajë ndryshe nga veprat që botoheshin aso kohe. Thellësia filozofike e veprave të tij dhe prekja e temave tabu lidhen me talentin e shkrimtarit që shkruan si i thot shpirti pa pyetur për pasojat, dhe ndonse persekutimet e erëparseshme e bëjnë atë të vuaj fizikisht, vepra e Trebeshinës ndonse nuk u botua si ajo vera e vjetër, e shfaqi vlerën e saj pas disa dekadash në vitet 90.